الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojm Allahun fuqiplot, i dërgojm salavat dhe shumë selam me të dashurit ton Muhammedit alayhis salam, të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po takohemi në vazhdim e porosive tona, këshillave tona në kuadër të serialit ton Mos u pikëllo buzëqesh jetës. Porosia e radhës është mos e ndal bamirësin ndaj të tjerëve. Mos e ndal bamirësin ndaj të tjerëve. Bamirësia apo mirësia në përgjithësi është një derë jashtëzakonisht e madhe që pas veti lën efekte të jashtëzakonshme. Një prej urave më të fuqishme që i lidhë njerëzit në mes vete është pa dyshim bamirësia ndaj njerëzve. Bamirësia apo mirësia në përgjithësi ndaj të tjerëve mund të shprehet dhe të manifestohet në forma të ndryshme. Ndonjëherë bamirësia mund të manifestohet nëpërmjet ndihmës materiale, kur ndikon materialisht të ndihmon. Ndonjëherë bamirësia manifestohet nëpërmjet shfrytëzimit të autoritetit nga njerëzit autoritativ, kur ata ndërmjetësojnë dhe ndërhyjnë për çështje të caktuara, e në veçanti kur njerëzit kanë ngatresa dhe mos pajtime mes tyre. Ndonjëherë bamirësia mund të shprehet kur njeriu trupin e tij dhe potencialin e tij, fuqinë e tij e vën në shërbim dhe në hizmet të të tjerëve. Ndonjëherë bamirësia ndaj të tjerëve shprehet dhe manifestohet me këshilla, me sugjerime, me porosi, kur ti e sugjeron dhe e këshillon një njeri dhe e mëson si me vepru. Ndonjëherë bamirësia manifestohet ndaj të tjerëve me dua, me lutje, me istigfar, kur ne kërkojmë falje që Allahu t'i falë të tjerët. Ndonjëherë bamirësia manifestohet ndaj të tjerëve kur ti ndin dhimbje, kur ti ndihesh i mërzitur, kur ti shqetësohesh pse ndërkush prej vëzërve ton apo dikush prej vëzërve ton ka ndë një problem, si kur tani ne që jemi të shqetësuar në këto ditë të bekuar të Ramazanit për gjendjen ton të rënd të vëzërve ton në Siri e në Burma, duke lutur Allahun fuqiplot në këto ditë të mëdha të këti muaj të bekuar që Allahu të shpejton fitoren e vëllezërve tonë të Ahlus Sunetit në Siri dhe të shpejton shkatërimin e Esedit dhe ushtrisë së tij, sikurse që të ndihmon vëllezërit tonë në Burma prej gjenocidit që e bojnë budistët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri bamirës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirësitë e tij nuk i ka ndalë para askujt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar dhe shokët e tij që ata në vazhdimsi të jenë bamirës. Për ato, shokët e pejgamberit alaihis salam kanë qenë bamirësit më të mëdhej pothuajse në historinë e njerëzimit. Më lejoni të përmendi disa shembuj konkret që ta konfirmoj këtë që e thash për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë bamirësie të papar kanë treguar shokët e pejgamberit alaihis salam në Medinë Ansart, Medinelit, kur erdhi pejgamberi alaihis salam dhe erdhen muhaxhirët, ata të cilët u shpërngulën prej Mekës në Medinë, çfarë bamirësie të madhe kanë treguar Ansaret, Medinelit, karshi vëllezërve të tyre dhe karshi Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Më lejoni të përmendi vetëm si adresë kalimthi Ebu Bekrin radiallahu anhu, i cili ishte me të vërtet bamirës jashtëzakonshëm, që tërë pasurinë e tij e kishte vë
e kishte vënë në shërbim të islamit, e kishte vënë në shërbim të Muhammedit a.s. dhe të davetit islam që të ndihmohet dini islam. E Bubekri radiallahu anhu, ishte aji cili me pasurin e ti pagunte dhe blente jetën e muslimanve vetëm e vetëm që ata të jetojnë të lirë dhe të lirohen nga sklavëria dhe robëria, si kur se bëri me Bilalin radiallahu anhu. Me lejonit përmendi një shembull tjetër të Omerit radiallahu anhu. Edhe Omerin pa përmendin vetëm si adres të bamirësis, si një adres shumë e madhe e bamirësis. Omeri radiallahu anhu, prej momentit kërë ka marë postin e khalifes dhe është bo i pari muslimanve, asë një herë natën nuk ka flejt në gjumë, duke usilur vërdal rrugve të Medines, duke shiqu mos dokush prej popullit, prej qytetarëve të Medines, ka nevoja, ka kërkesa, apo ka ankesa, dhe janë të njohura rastet dhe të regimet e Omerit radiallahu anhu dhe bamirësia e ti. Pastaj e kemi shembulin e Othmanit radiallahu anhu me bamirësin e ti, i cili po ashtu tërë pasurin e ti, i cili ishte jashtëzakonisht njëri i pasur, e kishte dhenë në shërbim të islamit. E kemi rastin kur pejgamberi a.s. kërkoj nga aj që të bëhet hisenik në bunarin e ati jahudis, i cili nuk i lejon të muslimanët të marin uj prej bunarit të ti për nevojat ditore, për ushqim dhe për avdes, dhe shkoj Othmani radiallahu anhu, e blejti bunarin prej jahudis dhe e la vakëf në Medine për muslimanët. E shumë bamirësi të Othmanit radiallahu anhu. Aliu radiallahu anhu dhe bamirësia e ti. Aliu radiallahu anhu mjaftën me e përmend sa njëri bamirës ka qenë kur ai ka pranu të shtrihet në shtratin e pejgamberit a.s. duke e rreziku jetën e ti vetëm e vetëm që pejgamberi a.s. të e merë rrugën e hijretit dhe të mos e demaskoj planin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubejda ibn al-Jarrah radiallahu anhu tërë natën rinte i zgjuar, edhe pse ishte komandanti suprem i forcave islame, rinte i zgjuar që ushtria muslimane të bënd të gjum të rehatshëm. Abu Talha radiallahu anhu e kishte pranu një shigjet në trupin e ti vetëm e vetëm që mos të qëllohet dhe mos të plagoset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në betejën e Uhudit. Ajo e cila dëshiroj ta përmbylli me një rezume të shkurt është se bamirësia ndaj njerëzve dhe ndaj të tjerëve në përgjithësi është një derë shumë e madhe që ne kemi mundësi të arrim shpërblimet e jashtëzakonshme të Allahut Dhulxhelal, por në të njëjtën kohë edhe t'i afrojmë të tjerët dhe të ndikojmë të këta me sjelljen tonë të mirë, insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. سأسأل عن أمور كنت فيها فما عذري هناك وما جوابي فإما أن أخلد في نعيم وإما